Kush është djali që bëri për vete vajzën e Josefina Topallit? Tashmë në një marrëdhënie të konsoliduar, vajza Josefina Topallit Megi pritet të bëhet nën së shpejti. Por kush është djali që i ka marrë zemrën vajzës së ish kryetares së kuvendit? Djali në fjalë quhet Angelin Sereqi dhe çifti jeton prej disa muajsh së bashku. Angelini është pinjoll i një familje të vjetër e të njohur shkodrane. Lidhja e tyre tashmë është bërë zyrtare mes dy familjeve. Angjo, si që thrasin miqt, ka jetuar për disa vite në Itali, ku ka përfunduar dhe studimet në Universitetin e Padovas për shkenca kompjuterike. Çifti jeton prej disa muajsh bashkë dhe thuhet se Megi do të bëhet nën së shpejti.